Një këshill për këto që prekën shpejt. Po kjo është domodin është dukuri që ndodh tek mosha rinore, por muslimani duhet të zemërgjon. Edhe nuk ban me liu mu prek, domodin mu i dhnuën kuptimin që edhe boni pak shaka me mu, ose ma tha një laf që më preku, ose më shikoj shtremt, ose nuk ma boni mu e hizmetin si duhet. Kjo është domodin nuk i ka hije një njerit pjeku një njerit të mirë, një njerit besimtar. Nuk janë mohabete të vogla që zban hiç më ndalin fare. Na duhet të shumë gjon, shumë të mëdhoj. Nëse dikush gabon ndaj neve, na më ia fal automatikisht. Sikurse e postova sot një fjalë të urtë domethënë në Facebook, gabimet e shokëve, miqve, duhet më shkruaj në zalli, në rrë. Kur fillon era, imë. Kurse punët e mira të miqve duhet më gdhën në gur, që ato më met përgjithmonë. Kështu është muslimani me shokët e vet. Nuk i këshir domethënë gabimet e vogla. Ka gabue, falë, më njerë ka përsem. Pse, sot a i gaboj ndaj te ja falë ti, ne e sot ti do të gabosh ndaj ati a ka me ta falë. Ama me nisë më u prejka, dhe një më tha kështu, je kishte, më kishte mu qëllim, jo u talë me mu, jo bo një ajgare me mu, jo më nënçmaj muaj. Kërë më vetit ulta. Asë unë nuk duhet me nënçmu dikane me mu talë me te, pa asë nuk duhet me nënçmu se këtë dunja lujnë me mu ose talë me mu, kështë që nuk ka hapsirë muslimani dhe më honë mu ndi i prekshëm ose mu ofendu ose mu nënçmu prej sjellje tjera, po kurrë nëse kanë gabuar fal, nëse ti gabon atë fal, më kështu vazhdon domethënë komunikimi mes shokëve.